Tani, më duket mua, apo direkt të kësa po googloja, po bëja scroll në YouTube për Bruno dhe për Revolt Clan, tek një nga këngët të tua, e grupit, në mos gëpër të kështoj zovale, është Melisa e përputhen gjë aty? Nuk e ditë të cila këngë? O, sa më ke kujtuar. Po, ka është e vërtet, Melisa në atë kohë më duket ka qenë e vogël, nuk e di tani për moshën, mos gaboj, ne kemi patur dhe studio faktikisht në atë kohë. Çunat që na kanë xhiruar videoklipin kanë pasur një zyrë ngjitur me ne dhe bashkëpunonin me ata çunat, i kemi goxha miq. Dhe Melisa ka qenë pjesë e videoklipit këngës Shtoj Zovalle, është e vërtet. Dhe një herë aty kur jemi takuar në studio, me qenë se më përmendë përputhem, po të përmend Melisën për aq pak sekonda ose minuta sa e kam njohur në studio, Melisa ka një timbër dhe një zë për mua të shkëlqyer. Mua më pëlqen, do më thënë, e mbaj mend që atëherë, madje unë jemi fejuar dhe kur kam diskutuar njëherë me të fejuarën kur kanë nxjerr këngën e parë, i kam thënë të fejuarës që unë e mbaj mend në studio që kjo kur ka provuar njëherë zërin e kishte zërin fantastik. Kështu që për mendimin tim, nëse vazhdon të jetë ajo që ka qenë me atë timbrin e saj dhe vazhdon të këndojë, i uroj suksese sepse vërtet e meritove.